e gjysmë të fundit kanë qenë historike, sigurisht, duke pasur parasysh faktin se kemi çelur Negotiating cluster of chapters. Grup kapitullin e parë të grupin e parë të kapitujve me Shqipërinë, që do të thotë, duke folur në mënyrë substanciale, bisedimet e anëtarësimit kanë nisur për të siguruar që Shqipëria të bëhet anëtare e Bashkimit Evropian sa më shpejt të jetë e mundur. The issue of the acceleration. Çështja e përshpejtimit të zgjerimit të Bashkimit Evropian drejt rajonit të Ballkanit Perëndimor ka qenë në krye të rendit të ditës së presidencës hungareze. E kuptojmë që Bashkimi Evropian po humbet konkurrueshmëri, po humbet peshën e tij kur vjen fjala për politikën globale dhe ekonominë botërore. Kësisoj kuptojmë që Bashkimi Evropian ka nevojë për freski, për energji të re, për një stimul të ri. Duke qenë fqinj të drejtë për drejtë me rajonin e Ballkanit Perëndimor, duke e njohur mirë rajonin, e dim që kjo freski, kjo energji e re për të cilën kemi nevojë, do të vijë absolutisht nga hapësira e Ballkanit Perëndimor. Për rrjedhojë, është në interesin e mirëfillt evropian që zgjerimi i Bashkimit Evropian drejt Ballkanit Perëndimor të përshpejtohet. Nga ana tjetër, na duhet të ndërmarrim hapa urgjente për të ruajtur besueshmërinë evropian po humbet politikës së zgjerimit. E konsiderojmë politikën e zgjerimit si një prej më të rëndësishmeve të Bashkimit Evropian dhe na duhet të kuptojmë që kjo politikë ka humbur besueshmëri gjatë kohëve të fundit, duke pasur parasysh faktin se koha mesatare e pritjes së vendeve kandidate në Ballkanin Perëndimor ka tejkaluar tashmë 15 vjet. Kjo është thjesht e papërshtatshme. Na duhet të përshpejtojmë procedurën e zgjerimit tani. Nga ana tjetër, shumica e shteteve anëtare zakonisht shprehen se zgjerimi duhet të jetë një proces mbështetur në merita. Mbështetur në merita, këtë dëgjojmë si shprehje shumë shpesh, dhe meritat janë. Qartësisht, në qoftë se do të shihnim arritjet e Shqipërisë gjatë viteve të fundit, qofshin në ekonomi, në politikë, në çështje sociale, është e dukshme që meritat janë të pranishme. Ne hungarezët mund të mbështetemi te përvoja jonë dypalëshe. Shpresoj të mos jetë ndaluar këtu. Investuesit hungarez luajnë rol të rëndësishëm për modernizimin e ekonomisë shqiptare dhe të gjithë ata priren të raportojnë se rrethanat dhe mjedisi që përjetojnë në Shqipëri janë absolutisht të kënaqshme, absolutisht të bazuara në treg e në konkurrencë. Nga ana tjetër, kur vjen fjala për fusha të tjera, është e qartë se Shqipëria ka ecur shumë mirë kur vjen fjala për kushtet që ka vendosur Bashkimi Evropian që të ketë mundësi të çelë kapitujt e negociatave. Për rrjedhojë, është një nder e privilegj i madh për ne që nisja e negociatave të vërteta thelbësore me Shqipërinë për anëtarësim nisën gjatë presidencës hungareze. Madje mund të them që ky po shndrohet në zakon nga ana jonë, sepse 14 vjet e gjysmë më parë ishim po në këtë pozicion dhe ishte hera e fundit kur përgatitjet e një vendi kandidat përfunduan. Në atë kohë ishte Kroacia. Dhe shpresoj që duke i dhënë fjalën kryeministrit për komentet përmbyllëse, shpresoj që të mos presim deri në presidencën tjetër hungareze për të patur një anëtarësim tjetër. Duke folur në mënyrë më burokratike, sot folëm për grup kapitujt e ashtu quajtur themelorët. Janë gjashtë grup kapituj të cilët duhet të negociohen tej e tej. E dim sepse nuk ka kaluar shumë kohë që kur jemi bërë anëtar të Bashkimit Evropian, e dim që procesi i bisedimeve, procesi përgatitor është vërtet i vështirë, kompleks, i fort dhe e dim që përvoja ka rëndësi këtu. Kështu që kur kryeministri na nderoi me vizitën e tij të premten e kaluar në Budapest, ram dakord që Akademia Diplomatike e Ministrisë Punëve të Jashtme në Hungari do të ofroj trajnim për 50 pjesëtar të administratës publike shqiptare, në mënyrë që ata të mund të kontribuojnë në procedurat e anëtarësimit dhe përgatitjet në përgjithësi. Së fundi në radhë, por jo nga rëndësia, më duhet të them që ne jemi të vendosur drejt për drejt si fqinj të Ballkanit Perëndimor dhe zhvillojmë një politikë mjaft përgjegjshme të fqinjësisë, sepse e dim se si ndihesh në fqinjësi kur ka paqe, qetësi, zhvillim dhe stabilitet në zonën e Ballkanit Perëndimor dhe kur përjeton mungesën e gjithë kësaj, dhe ne e dim që procesi i integrimit mund të ndihmojë për ta bërë Ballkanin Perëndimor më të zhvilluar, me më stabilitet e më të sigurt. Për rrjedhojë, Hungaria është e përkushtuar të shoqërojë Shqipërinë në rrugëtimin e saj drejt Bashkimit Evropian. Ne do të bëjmë më të mirën në këtë drejtim. Do doja të falenderoja kryeministrin që nuk humbi durimin gjatë muajve viteve të fundit për të vazhduar dedikimin e përkushtimin e tij dhe mund t'ju premtoj që do të përgjigjem reciprokisht këtij dedikimi dhe këtij durimi. Nga ana tjetër, dua të njoh meritat e komisionerit për zgjerimin, jo për shkak të shtetësisë së tij, por për atë çfarë ka bërë gjatë 5 viteve të fundit. Mendoj që për punën e tij flet më shumë letra e nënshkruar nga katër udhëheqës Ballkanit Perëndimor, përfshi kryeministrit, dërguar presidentes së komisionit, ku theksoheshin arritjet që ishin përftuar gjatë mandatit të komisionerit. Të dy, faleminderit kryeministër, faleminderit komisioner që më nderuat për të qenë pjesë e këtij momenti historik. Faleminderit. Thank you so much, Minister. Faleminderit shumë, ministër, kryeministër, fjala është për ju. Mirëmëngjesi edhe një herë të gjithëve. Jam vërtet i lumtur që gjendem këtu së bashku me ministrin Sijarto në cilësinë e tij si kryesues i mbledhjes së dytë të konferencës ndërqeveritare me Shqipërinë dhe komisionerin Varhelyi. Në vijim të një seance emocionale, do të thoja dhe të suksesshme të konferencës që e sjell Shqipërinë më pranë Bashkimit Evropian. Mund të mos duket e këshillueshme së fundmi të shihesh me Hungarinë, po ja ku jam, jo vetëm me një, por me dy hungarez. Dhe mund t'ju them që ndihesh mjaft mirë dhe mjaft i sigurt. Kështu që fal presidencës hungareze që ka luajtur një rol mjaft të rëndësishëm në këtë proces duke nxitur përpara, gjithashtu dhe faleminderit komisionerit Varhelyi dhe ekipit të tij që na kanë ndihmuar e mbështetur përgjatë gjithë rrugës për 5 vite të gjata, sfiduese dhe jo fort lehta, për ta thënë butë. Dhe faleminderit gjithë shteteve anëtare, fal tyre, qëndroj këtu përpara këtij hapi mjaft domethënës drejt anëtarësimit të Shqipërisë në BE. Dhe është me të drejtë një ditë e rëndësishme, me domethënie historike për Shqipërinë dhe shqiptarët, por në këndvështrimin tim edhe për Bashkimin Evropian. Nuk na duhet, së paku shpresoj jo, një kujtesë e rëndësisë për të qëndruar e për të punuar së bashku të lidhur nga parimet dhe vlerat që përkufizojnë Bashkimin Evropian. Kjo është veçanërisht e vërtetë në këto kohëra sfiduese, kur një mori krizash na janë qasur me nevojën për t'u bërë më pranë e përqendruar të gjithë së bashku dhe nevojën e mirëfilltë për t'u përballur me veten dhe për të kuptuar mënyrën për të ecur përpara. Për fat të keq, dhe këtë nuk e shmang dot pa e thënë, with the help of Vladimir Kjo ishte me ndihmën e Vladimir Vladimirovich Putin që ky proces mori një shpejtësi të re pas agresionit të tij në Ukrainë, që shërbeu si një zile zgjimi që i kujtoi Evropës se iluzioni i vetëmjaftueshmërisë është vetëm kaq, një iluzion. Dhe që qartësoi në mënyrën më të vështirë se keni nevojë për Ballkanin Perëndimor, po aq sa Ballkani Perëndimor ka nevojë për BE-n. Kështu, çelja e grup kapitullit të themelorëve sot me 5 kapitujt kryesor plus 3 kriteret përbën një arritje të madhe dhe besoj për të dyja palët, qoftë Shqipërinë, ashtu dhe BE-n, dhe shënjon një gur themel historik në rrugëtimin e përbashkët drejt ribashkimit tërësor europian. Dje isha në Berlin për procesin e Berlinit dhe një gazetar më pyeti nëse Shqipëria ka një plan B, në rast se BE-ja edhe një herë vonon apo e ndërlikon procesin, ashtu siç sinqerisht ka bërë në të shkuarën. Dhe po, për fat të keq është e vërtetë që herë herë BE-ja mund të jetë e padrejtë dhe është treguar e padrejtë ndaj vendeve kandidate, u tregua e padrejtë ndaj nesh, ku hodhi poshtë vetë rekomandimet e komisionit të vet, mbështetur në fakte e në atë çfarë e bën Komisionin Evropian raport hartuesin më të besueshëm për të nisur bisedimet me Shqipërinë më shumë se sa një herë. Megjithatë, ne shqiptarët nuk mund të kemi një plan B kur vjen fjala për liri individuale, sundimin e ligjit dhe demokracinë funksionale. Historia na ka mësuar në mënyrën më të vështirë se kjo nuk mund të gjehet apo madje edhe të garantohet jashtë sferës së BE-s. Këto janë A-ja, B-ja dhe C-ja e mënyrës jetesës evropiane. Zgjedhja e një alternative ndaj anëtarësimit të plot në BE do të ishte të hiqet dorë nga mënyra e jetesës që më së fundi zgjodhëm pasi duruam epoka errësire nën perandori e regjime që na u imponuan. Për ne nuk është një retorik pro-europiane, është çështje jete a vdekjeje. Për ëndrrën tonë që t'u lëm brezave të ardhshme një vend ku liria individuale është e padiskutueshme, ku sundimi i ligjit respektohet e ku demokracia funksionon për gjithkënd. Alternativat ndaj kësaj ëndrre janë vetëm makthe të llojeve të tjera. Gjendemi këtu sot sepse Shqipëria ka përmbushur në mënyrë absolutisht të gjitha parakushtet për të nisur këtë fazë të anëtarësimit dhe mbetet e palëkundur në vendosmërinë e saj për të përmbushur të gjitha detyrimet e ardhshme. Do ta bëjmë këtë së bashku me partnerët tanë përmes negociatave, me angazhime të qarta e përmes punës. Arritjet e bëra në reformën e drejtësisë, duke nxitur një sistem gjyqësor më transparent, më llogaridhënës dhe ju thash edhe sot atë çfarë u kam thënë shefave anëtare, që për herë të parë në historinë tonë, qysh prej kurse Shqipëria u bë shtet sovran në 1912-ën, po shohim hetime të profilit të lartë dhe figura politike që akuzohen apo dënohen përpara një gjykate të pavarur, pavarësisht lidhjeve të tyre me partinë në pushtet apo me të tjerë. Do ta bëjmë këtë edhe duke luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar në çdo nivel për të garantuar sigurinë e sigurimin e qytetarëve tanë e për të merituar. vendin tonë në tryezën e BE-s. Institucionet tona të reja të drejtësisë, të lindura nga reforma më tërësore themelore në drejtësi që është ndërmarrë nga ndonjë vend kandidat përpara se sa të hyjë në BE, po shënojnë përparime domethënëse krah agjencive ligjzbatuese, partnerëve europian. Ky progres vetëm sa do të thellohet më tej. Do ta bëjmë këtë duke mbrojtur e ruajtur të drejtat e njeriut, sigurisht në një shoqëri gjithëpërfshirëse që nderon diversitetin dhe ruan të drejtat e grupeve të pakicave, duke siguruar përputhshmërinë me standardet evropiane ndërkombëtare të drejtave të njeriut. Ne kemi zbatuar tashmë një kuadër mjaft progresiv ligjor bazuar në standardet e Këshillit të Evropës, duke shërbyer si një shembull i shndritshëm për shumë të tjerë, përfshi edhe vende brenda Bashkimit Evropian, kur vjen fjala për angazhimin për një shoqëri gjithëpërfshirëse ku të gjitha pakicat janë të barabarta dhe të mbrojtura njësoj. Dhe vullneti ynë për të jetuar në frymën letër të legjislacion do të përplotësohet së shpejti me aktet nënligjore. Do ta bëjmë këtë duke forcuar funksionalitetin e integritetin e kuadrit tonë demokratik me administratë publike që udhëhiqet nga parimet e efikasitetit, transparencës e meritokracisë. Do të ndërtojmë mbi punën e shkëlqyer të një ekipi të madh negociatorësh kombëtar gjatë fazës sfiduese të kontrollit legjislacionit me BE-n dhe do ta forcojmë këtë administratë publike në shërbim të qytetarëve tanë dhe të ardhmes sonë në Bashkimin Evropian, dhe ky është momenti për të falendëruar shumë kryeministrin Orban dhe qeverinë e tij që na kanë treguar qysh prej ditës së parë, e kanë theksuar kur unë vajta në Budapest, vullnetin për të ndihmuar për përcjelljen e dijeve që Hungaria ka përftuar gjatë procesit të vet të afrimit dhe më pas të anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Kësisoj, jam shumë mirënjohës, miku im i dashur Peter, edhe për këtë angazhim të fundit të Akademisë suaj të shkëlqyer të Ministrisë Jashtme për të vënë në shërbim të rritjes të aftësive e nivelit të kapaciteteve tona negociuese. Nuk dua të marrë më shumë kohë. Më lini ta përmbyll duke shprehur bindjen se çdo sukses që Shqipëria arrin në procesin e integrimit në BE duhet të shihet po kështu si një hap tjetër përpara për të gjithë rajonin. Edhe një herë, më shumë se kurrë, BE-ja ka nevojë për Ballkanin Perëndimor, po aq sa Ballkani Perëndimor ka nevojë për BE-n. Duke treguar rrugën drejt BE-s, duke qëndruar fort vlerave, parimeve të tij, është një shprehje mjaft e gjallë e këtij angazhimi. Dhe vendet tona mund të kenë mjaft dallime dhe të jenë faza të ndryshme të procesit, por një gjë është e njëjtë kudo: dëshira për të qenë pjesë e këtij bashkimi, që është projekti më i suksesshëm i paqes dhe zhvillimit që ka krijuar njerëzimi. Për Shqipërinë nuk ka tjetër të ardhme, nuk ka vend tjetër e nuk ka rrugë tjetër pos së ardhmes son në BE, vendit ton brenda BE-s dhe rrugës së BE-s. Faleminderit. Faleminderit shumë, Kryeministër, Komisioner Varhelyi, fjala është për ju. Faleminderit shumë. I dashur Kryeministër, i nderuar Ministri Szijjártó, të dashur miq, mendoj që po kremtoni një vendim mjaft rëndësishëm sot, sepse ndërsa zhargoni i procesit duket shumë teknik që hapëm grup kapitullin e parë të negociatave, por kjo nënkupton që tashmë është çelur rruga për bisedimet thelbësore, çka nënkupton që tashmë do të negociojmë kushtet në të cilat Shqipëria do të jetë anëtare e Bashkimit Evropian. Kjo është ajo çfarë po ndodh sot. Doja po kështu që të falenderoja presidencën hungareze që ka nisur punën duke e vendosur zgjerimin jo vetëm si përparësi politike, por po kështu duke i kushtuar përpjekje të jashtëzakonshme për të nxitur e për shtyrë përpara procesin institucional, çka nënkupton. Që të merren e të zhvillohen të gjithë vendimet e nevojshme, të zhvillohen të gjitha takimet e duhura për të ecur përpara edhe drejt përmbylljes së bisedimeve të anëtarësimit. Është e padiskutueshme tashmë, mendoj, për BE-n dhe për udhëheqësit e saj që zgjerimi është mes tri përparësive kryesore. Është mes këtyre tri përparësive sepse pa zgjerimin Europa nuk mund të bëhet më e fortë. Na duhet zgjerimi që Bashkimi Evropian të bëhet më i fortë. Krahasuar me pikën nga e nisëm në 2019, kemi bërë një rrugë të gjatë përpara. Më kujtohet shumë mirë dita e parë në detyrë kur m'u desh të telefonoja kryeministrin Rama në mëngjes herët sepse ishin përballur me një tërmet shkatërrues. Tërmet me shkallë Richter 6.4. Ball. Ndërhym menjëherë në përpjekje për të ndihmuar dhe mendoj që kjo formësoi edhe pjesën tjetër të mandatit. E jo vetëm i dha formë mandatit, por solli po kështu edhe një qasje të re. Sepse ajo çfarë trashëgova nga Komisioni Juncker dhe kryeministri e përmendi tashmë, ishte më shumë një skenë si një makinë përplasur se sa një portofol. Kishim tri përpjekje të dështuara për të arritur marrëveshje për nisjen e bisedimeve për anëtarësim me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Kjo ishte pika nga më duhej ta filloja. Dhe në thelb u desh që politika e zgjerimit të ngrihej më së pari në këmbë dhe pastaj të merreshim me integrimin e mirëfillt, që do të thotë të dinim se si do të arrinim ekonomi të ngjashme, shoqëri të ngjashme në Ballkanin Perëndimor edhe përpara se sa të ndodh anëtarësimi dhe kjo u bë përmes planit ekonomik të investimeve. E para ishte të hartonim një metodologji të re dhe pastaj i treti është edhe plani i rritjes, që tashmë po e përshpejton zgjerimin dhe për të bërë të mundur që në fund të mandatit të komisionit të ardhshëm ne të mund të shohim kryeministrin Rama që të emëroj edhe komisionerin e parë apo t'ja propozimin e vetë për komisionerin e parë në komision. Kur diskutoja me kryeministrin planet e mia dhe i thosha që mendoj se mund të bëj maksimumin, ai më shihte, nuk e njihnim njëri tjetrin, por më shihte, si ta them, me një nivel modest pikëpyetjeje nëse kjo do të ishte e mundur. Dhe është e mundur. Është e mundur sepse Shqipëria ndërmori një qasje të re. Kur vjen fjala për t'i bërë gjërat, dhe kjo qasje e re do të thotë të mos druhet të bëj gjithçka është e nevojshme përfshirë edhe në terren. Në qoftë se do të marrim disa shembuj, kishim në 2020 shqetësime mjaft të mëdha sa i takon krimit të organizuar, sa i takon korrupsionit, sa i takon sistemit gjyqësor. Dhe ne vërtet u futëm shumë thellë me kryeministrin dhe ai është angazhuar e ka realizuar to duke ndërmarrë veprime së bashku me shtetet anëtare duke ndërtuar besimin copës pas cope, tull pas tulle dhe mendoj që ishte një element thelbësor në suksesin që vendi ka akumuluar tashmë. Po të hedhësh syt pas, e të shohësh ku jemi tani, kaluam Covidin, na u desh të dërgonim vaksinat. U mor një vendim i madh që në 2020 për të nisur negociatat, pastaj u përballëm me një tjetër problem që nuk ishte as pak lidhje me Shqipërinë, por në 2022-shin. Patëm konferencën e parë ndërqeveritare me Shqipërinë, çka nënkuptonte që bisedimet e anëtarësimit nisën. Krah kësaj nisëm po kështu të ndërtonim Europën në Shqipëri. Kemi trajtuar çështje të cilat mendoj se kanë qenë problem prej një sërë dekadash, bypassi i Vlorës që e përuruam. Tashmë keni Kolegjin e Europës në Shqipëri, i pari në Ballkanin Perëndimor, dhe mund të vazhdoj lista shumë shumë e gjatë. Dhe kjo ka ndodhur sepse Shqipëria kur nuk është stepur të bëj çdo gjë të nevojshme në rrugëtimin e saj drejt BE-s. Dhe shpresoj që kjo të vazhdojë, sepse nëse kjo vazhdon, kjo nënkupton që me të gjitha instrumentet që kemi në duar, Shqipëria mund ta përgatit veten për të bërë antare në fund të mandatit të ardhshëm. Por kjo nënkupton që në terren po kështu duhet të zbatojmë planin ekonomike të investimeve. Kështu kemi lajme të mira, jemi në nivelin e 60% të zbatimit. Mendoj që ndoshta është pjesa më e suksesshme e të gjithë pjesës buxhetit të BE-s. 60% vetëm deri tani, çka nënkupton se jo vetëm që kemi arritur sukses sa i takon zbatimit, por kjo nënkupton edhe që efektivisht programi është edhe mbi atë çfarë duhet. Kemi në fakt 7 miliard për nevoja investime që mund të nxisin edhe 20 miliardësh tjetër investime në rajon, investime në ekonomi, jo investime në përgjithësi, investime që do të krijojnë një ekonomi të re dhe një shoqëri të re në Ballkanin Perëndimor, qoftë tek ndërlidhshmëria, energjia, mjedisi, qoftë trajtimi i mbetjeve apo ujërave të ndotura. Në të gjitha aspektet e jetës së përditshme, Europa, Bashkimi Evropian po e përshpejton ritmin dhe ndërkohë pret që ju të ndërmerrni reformat e nevojshme që ju të bëheni antar. Kryeministër, keni tashmë gjithçka në dispozicionin tuaj, ndaj shpresoj që kur të vi koha që të kem ikur, ju do të përshpejtoni edhe më shumë punën që unë e di. Ju e keni kaq shumë për zemër. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, komisioner. Tashmë do të marrim pyetjet tuaja. Do ta nisim së pari me kolegët këtu në sallë. Ju lutem. Okay. Great, thank you. Mirë, faleminderit shumë për durimin gjithashtu. Jam Rozi Burchard nga Deutsche Welle. Kryeministër, pyetja e parë për një tipar më të gjerë të Europës. Ju keni një marrëveshje me marrëveshja juaj me Italinë për përpunimin e imigrantëve, duket se ka frymëzuar vendet tjera të BE-s. E di që udhëheqësit e BE-s kanë prirjen të diskutojnë për të tilla marrëveshje më të ngjashme kur të takojnë javën tjetër. A u është afruar në një vend tjetër te ju për një gjë të tillë dhe çfarë do t'u thoni atyre skeptikëve që thonë që ju po bëni punën e pisët të BE-s? Ministrit Jashtëm, shumë analistë thonë që mënyra e vetme që BE-ja të zgjerohet në mënyrë të besueshme është të heq votën unanime, e po kështu të shmang bllokimet e votave në bllok. A ka konsideruar ndonjëherë Hungaria që të heq dorë nga vetoja e saj? Komisioner, jam e interesuar për mendimet tuaja se çfarë duhet të bëjë BE-ja për detyrat e veta të shtëpisë apo reformat e veta në mënyrë që të jetë në gjendje të zgjerohet, të rritet dhe të pranojë antar të rinj në klub. Faleminderit shumë. Thank you for your Faleminderit për pyetjen. Thank you for your question. I already explained at length Faleminderit për pyetjen, e kam shpjeguar my standards, gjatë journalists in për Berlin gazetar të yesterday, panumërt sipas standardeve të mia në Berlin about dje. why Albania Për arsyen has done this pse deal and Shqipëria e how ka we bërë see këtë marrëveshje this phenomenon. dhe se si e shohim ne këtë dukuri. Again, first Edhe of një all, herë, pikë së pari, yes, we have been asked by others and we have said no. Na është kërkuar nga të tjerë dhe kemi thënë jo. Secondly, Së dyti, gjithkush duhet të kuptojë se marrëdhënia jonë me Italinë është mjaft e veçantë dhe shkon pas mijëra vjet, por po kështu shkon pas në kohë me një volum, është shumë volume, domethënë se ndërveprimi gjatë më shumë se 30 viteve të fundit, qysh prej se dolëm nga gropa e ferrit e regjimit më mizor komunist në Evropë, kur u larguam me qindra mijëra nga brigjet tona dhe Italia hapi krahët për ne, apo kur Italia erdhi të na shpëtonte nga një katastrofë e mundshme financiare pas rënies së skemave piramidale. E duke ardhur te ditët e tërmetit që komisioneri Varhelyi i përmendi me të drejtë si fillesë e rindërtimit tonë të kësaj marrëdhënieje, kur pjesëtarët e ndërhyrjes shpejt italiane ishin të parët që erdhën e që rrezikuan jetën e tyre për të shpëtuar jetët e atyre shqiptarëve në rrënoja. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme. Dhe në qoftë se kjo për Italinë ka qenë punë e pistë, atëherë na duhet të reciprokojmë. Së treti, mos harroni, ne nuk jemi vend i BE-s, ne jemi vend e europian. Dhe kjo nuk është një certifikat që e kemi marrë në Bruksel, apo që mund të na merret nga Brukseli. Kësisoj gjeografia jonë flet shumë për atë çfarë kemi bërë me Italinë. Dhe po, në qoftë se ka ndonjë gjë për t'u përpunuar, për t'u zhvilluar mbi këtë model, duhet jetë në shkallët e epërme të apo nivelet e epërme të Bashkimit Evropian dhe të Ballkanit Perëndimor. Dhe kjo është një arsye tjetër, kjo dukuri, për të kuptuar pse Bashkimi Evropian dhe Ballkani Perëndimor duhet të qëndrojnë pranë e të punojnë afër me njëri tjetrin. Dukuria e migracionit nuk është diçka që mund ta zgjidhësh një copë këtu e një copë atje, por si e tërë e duke garantuar një qasje gjithësore të tërë Bashkimit Evropian ndaj këtij fenomeni. Sepse një gjë është të luftosh migracionin e paligjshëm dhe një gjë tjetër është të garantosh migracion të rregullt. Dhe Evropës i duhet t'i bëjë të dyja këto. Në fund të kësaj përgjigjeje time paksa të gjatë, ndoshta, por për respektin tuaj të pranishëm këtu dhe që po ndiqni këtë moment historik për Shqipërinë, do të thoja që jemi shumë të prirur të bëjmë çdo gjë që është e nevojshme për të qenë një shtet anëtar krenar i BE-s. Ne e dim, jemi të vetëdijshëm për madhësinë e peshën tonë, edhe pse jam nga më të gjatët mes kryeministrave, kjo nuk më shpërqendron nga fakti që përfaqësoj një nga vendet më të vogla. E di që ndonjëherë për më të voglin ka një punë të madhe për të bërë, po nuk është menu. Kur hyn në një familje të madhe, nuk mund të zgjedhësh vetëm ëmbëlsirat dhe ushqimin e shijshëm. Ndonjëherë të duhet të marrësh edhe gjëra të tjera që janë në menu, e ndoshta që nuk janë kaq të shijshme, por duhet ta bësh. Duhet ta bësh. Kjo është mënyra si e shohim angazhimin tonë ndaj kësaj familjeje, të qenit besnik deri në fund. Dhe në fakt, ua kam thënë edhe shteteve anëtare, Bashkimi Evropian kurrë nuk do të ketë një anëtar më besnik se Shqipëria. E kemi dëshmuar gjatë historisë sonë, ne jemi shumë besnik ndaj perandorive. Faleminderit shumë. Për ta thënë thjesht, Mendoj që heqja dorë nga kushti i unanimitetit do të çonte në shkatërrimin e Bashkimit Evropian. Do t'jua them pse, sepse në rast se unanimiteti do të eliminohej, do të ndikonte, do të ulte rolin e vendeve të mesme dhe të vogla, sepse në rast mos nevoje për unanimitet, do të ishin të mëdhenj që do të vendosnin për çështjet e rëndësishme. Kështu që puna e vendeve të mesme të vogla do të jetë vetëm të thonë po, we, yes, e kështu me radhë. Po nuk është kjo mënyra se si duhet trajtuar një vend. Nuk është rastësore se funksionimi i Bashkimit Evropian është mbështetur në traktate, në metodologji, pjesë e cilave kërkojnë unanimitet kur merren vendime për çështje të rëndësishme. Më duhet po kështu të them se ato vende anëtare të cilat e përmendin unanimitetin si pengesë të zgjerimit, në thelb thjesht po kërkojnë justifikime për të thënë pse nuk janë entuziast për zgjerimin, sepse më besoni, në qoftë se do të më duhet të emërtoj hapësirën ku hipokrizia apo fushën ku hipokrizia është në krye në BE, atëherë zgjerimi do të ishte një prej tyre. Sepse tjetër flasin kolegët e mi përpara audiencës, tjetër midis tyre. Dhe për fat të keq më duhet të them që disa prej tyre nuk thonë të njëjtën gjë pas dyerve të mbyllura e përpara. Pra ne po përpiqemi që ata që thonë diçka ndryshe mbas dere të thonë në fund të ditës të njëjtën gjë si të gjithë. Për mënyrën se si BE-ja duhet të reformohet për të mirëpritur anëtarë të rinj. Mendoj që Komisioni ka qenë mjaft i qartë për faktin se konfigurimi aktual institucional i traktateve është përsosmërisht në gjendje të mirëpres anëtarë të rinj. Vazhdoj të besoj që është kështu. Ne e shohim zgjerimin dhe reformat e brendshme si diskutime paralele. Dhe më e mira është që t'i ruajmë kështu, paralele. Në të kundërt, do të bëhet i gjithi një proces ku jemi në kërkim të shpirtit, si thonë. Kjo është njëra prej gjërave. Një tjetër gjë është që kemi një mundësi unike përpara nesh. Dhe kjo është arsyeja pse kam këmbgulur kaq shumë për pranimin e anëtarëve të rinj në fund të mandatit të ardhshëm. Po ta shihni kalendarin, presupozohet që të krijojmë një MFF të re nga 2027-a. Këtu e shoh se duhen bërë ndryshimet më të mëdha për të qenë në gjendje që të mirëpresim anëtarë të rinj. Pra, kur të krijohet kjo MFF e re, duhet të ketë hapësirë për këtë dhe ky është një tregues i ri për të parë nëse BE-ja do të mirëpresë anëtarë të rinj në fund mandatit tjetër. Faleminderit, pyetja tjetër. Denada Shkodrani, Albanian Public Television. Denada Shkodrani, Televizion Publik Shqiptar. Kjo është një ditë e rëndësishme për Shqipërinë. Urime, Kryeministër Rama. Dua të di çfarë hapash do të ndërmerrni për ta përfunduar këtë proces përpara 2030-ës. Faleminderit. Thank you. Yes, it is our Faleminderit. aim to Është synimi ynë ta përmbyllim këtë proces brenda kësaj dekade dhe të jemi gati të trokasim në dyert e Këshillit Evropian si shtet antar. And this of course is very ambitious. Kjo sigurisht është shumë ambicioze. Very, very large volume of work. Do të kërkoj një volum të jashtëzakonshëm pune. Kemi punuar shumë pranë me komisionin dhe kemi ngritur, kemi hartuar së bashku një udhërrëfyes. Edhe një herë, mjaft ambicioz. Kemi një plan. Dhe po kështu mbështetemi te miqtë dhe partnerët tanë për të na ndihmuar të arrijmë këtë gjë. Dhe kur them të na ndihmojnë, kjo është dy kahshe, jo vetëm politikisht, ku për fat të mirë kemi mbështetje mjaft të madhe, por edhe teknikisht, ku kemi nevojë për dije. Kemi nevojë për mbështetjen e trurit. Duke bërë të gjitha këto, jam shumë besimplotë që për sa na takon, ne do të përmbushim të gjitha standardet apo piketat e ndërmjetme. Një koncept që hyri sot në jetën time dhe do të më persekutojë për pjesën tjetër të kësaj dekade. Derisa do të vijmë këtu dhe me shpresë do të dëgjojmë që kemi përmbushur këto standarde të ndërmjetme. Dhe pastaj, natyrisht, ka të bëjë me vendimmarrjen politike, po deri atëherë, çfarë është e rëndësishme për ne është ta bëjmë Shqipërinë si një vend anëtar në mënyrën se si funksionon, në mënyrën se si i bën gjërat, në mënyrën e të qenit. Dhe kjo është gjëja më e rëndësishme, sepse nuk duam që Shqipëria të largohet, të marrë çanta dhe të vinë në Bruksel. Duam që Bashkimi Evropian të jetë në Shqipëri. Nëse i keni kushtuar vëmendje asaj çfarë tha komisioneri Varhelyi, ai përmendi diçka që në fakt është motoja jonë. Ai tha, në Shqipëri kemi nisur të ndërtojmë Europën. Dhe është pikërisht kjo është ajo që duam të përfundojmë, të ndërtojmë Europën në Shqipëri. Pyetja tjetër, Zoatan, të lutem. Good morning, Zotan Bugni. Mirëmëngjesi, unë jam Zotan Bugni nga Televizioni Hungarisë. Përgëzime, Kryeministër Rama, për këtë hap të madh. Javën e kaluar në Strasburg, Kryeministri Viktor Orban u shpreh se pa Serbinë, integrimi i Ballkanit Perëndimor nuk është i mundur. Ministër Szijjártó, si e shihni gjatë presidencës hungareze shanset për të arritur gur të mëtejshëm kilometrik nga vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor për të çelur disa kapituj të tjerë me ta? Faleminderit shumë. Faleminderit, siç e thash që në fillim. Kur vjen fjalë për agjendën e presidencës, çështjen e përshpejtimit të zgjerimit të Ballkanit Perëndimor e kemi vënë në krye të saj. Dhe kemi disa plane mjaft konkrete, njëri prej tyre u realizua sot. Ishte një plan e objektiv shumë i qartë i yni për të nisur negociatat e mirëfillta me Shqipërinë. Kështu që mund ta shenjojmë këtë kutizë pjesërisht, sepse besoj që në qoftë se gjithë secili bën punën e vet në mënyrë të drejtë dhe në mënyrën e duhur, atëherë përpara fundit të vitit një tjetër grup kapitujsh duhet të mund të hapet me Shqipërinë, që është gjashta dhe që ka të bëjë me marrëdhëniet me jashtë dhe që është e qartë që praktikisht, pragmatikisht, po ta shohësh këtë çështje, Shqipëria është gati. Ndaj shpresoj që të gjitha detyrat burokratike të shtëpisë do të bëhen këtu në Bruksel dhe pastaj do të mund të ulemi për një tjetër konferencë ndërqeveritare përpara mbylljes së mandatit të kësaj presidence. Kemi një objektiv mjaft të qartë edhe kur vjen fjala për Serbinë. Është e qartë se Serbia është e aftë dhe e gatshme të çelë grup kapitujt e tjerë që ka të bëjë me rritjen gjithëpërfshirëse dhe zhvillimin. Po të udhtoni në Beograd, po të udhtosh Beograd dy herë brenda një muaji, mund të shohësh se çfarë nënkupton zhvillimi dhe rritja. Pra, ata burokrat këtu, të cilët janë të shqetësuar nëse Serbia është gati për çelur kapitujt, do t'i këshilloja të udhtojnë dy herë brenda 2 javësh në Beograd dhe të shohin sa gati janë. Kështu që me këtë objektiv të qartë shpresoj që ato vende anëtare që janë më kritike ndaj Serbisë të mos ngrenë pengesa, që të çelim një tjetër konferencë qeveritare. me Serbinë dhe do të ishte më e preferueshme që të çelej grupi i kapitujve për rritjen gjithëpërfshirëse dhe zhvillimin. Nëse kjo nuk do të ishte e mundur, së paku të kemi një konferencë ndërqeveritare politike për të dëshmuar angazhimin nga të dyja palët për procesin e integrimit të Serbisë. Kur vjen fjala për Malin e Zi, është vendi që ka numrin më të madh të kapitujve të çelur, janë gati për të mbyllur 4 apo 5 prej tyre. Kemi një objektiv të qartë këtu që gjatë mandatit tonë të zhvillojmë një konferencë tjetër ndërqeveritare me Malin e Zi në mënyrë që ata të mbyllin ata kapituj ku kanë plotësuar të gjitha piketat apo standardet përfundimtare. Jemi sigurisht të gatshëm të mbështesim kandidatët e tjerë, Bosnjë Hercegovinën, Maqedoninë e Veriut po kështu. Mendoj që situata ideale do të ishte zhvillimi i konferencave ndërqeveritare me të dyja ato. Por nuk varet vetëm prej nesh, nuk varet vetëm nga presidenca, nuk varet vetëm nga komisioneri. Varet nga konsensusi i të 24-ve. Dhe këtu vjen ai problemi që përmenda, që edhe pse mund të dëgjoni deklarata pro zgjerimit nga shumica e shteteve anëtare publikisht, më besoni që kur ulemi bashk, disa prej tyre ngren kritika, ngren pengesa e kështu me radhë në vend që të mbështesin procesin. Këto janë planet tona të qarta për 2 muajt e gjysmë të mbetur të presidencës sonë. Thank you. Next question. Faleminderit. Pyetja tjetër? Savuaç, please. Faleminderit për fjalën. Unë vi nga agjencia e lajmeve. Do doja t'ju falenderoja për përgjigjet, por dua t'ju pyes, ç'lloj vështirësish prisni zoti Siarto gjatë procesit dhe si duhet të ndryshojë politika e zgjerimit të BE-së? Zoti Varhelyi, komisioner Varhelyi, ju përmendët që në prill Bashkimi Evropian krijoi një instrument 6 miliard euro për të përshpejtuar integrimin Ballkan Perëndimor. Si ka ecur ky instrument? A ka rezultate të dukshme dhe për kryeministrin? Si e kanë marrë këtë nismë vendet pjesëmarrëse? Faleminderit. Me lejen tuaj atëherë dhe natyrisht edhe me inkurajimin tuaj. Nuk kemi qenë, në fakt ne jemi bërë anëtar të BE-s jo shumë kohë më parë, kësisoj nuk i harrojmë kompleksitetin dhe nivelin e sfidave, të themi. Nuk i harrojmë pra ato. Na kujtohen në mënyrë shumë të gjallë, kur vjen fjala për procesin që ishte shumë i gjatë, shumë i ndërlikuar, është shumë kompleks dhe e dim që përvoja ka rëndësi këtu. Kësisoj jemi të sigurt për faktin që ky do të jetë një proces kërkues për Shqipërinë. Maksimumi që mund të bëjmë është të ndajmë përvojën tonë, ashtu siç kemi bërë me Moldavinë, siç kemi rënë dakord me Bosnjë Hercegovinën dhe tashmë edhe me Shqipërinë për procesin e trajnimit për nga akademia jonë për administratën publike. 50 prej tyre do të marrin pjesë në Shqipëri për të marrë njohuritë, ekspertizën dhe përvojën e nevojshme për mënyrën se si të ecet përpara me procedurat e antarësimit. Ne do të jemi këtu të pranishëm edhe për te presidencës krah Shqipërisë për t'i ndihmuar për gjatë gjithë procesit. Okay. On the growth plan. Sa i takon planit të rritjes. The growth plan was adopted this year. Plani i rritjes u miratua këtë vit. Dhe funksionon në dy mënyra. Së pari, ofron investime shtesë në të gjitha fushat ku na duhen investime të konsiderueshme për të zbatuar të gjitha reformat e nevojshme për të bërë anëtar të Bashkimit Evropian. Janë 6 miliard euro fonde që janë caktuar për këtë plan. Por që të funksionojë, na duhet që nga vendet kandidate të marrim, që do të thotë na duhet të kemi një agjendë reformash për secilin prej tyre, e cila ofron një skicë të asaj çfarë ata do të bëjnë deri në fund të kësaj periudhe financiare, në thelb deri në fund të 2027-s. Ky është një program i cili Do të realizojë të njëjtin efekt, rezultat se një program me një cikël normal, por gjysma e një kuadri shumëvjetor financiar, flasim për 3 vjet e gjysmë. Për rrjedhojë, agjenda e reformave do të jetë kyçe. Kjo është ajo për cilën kemi rënë dakord deri më tani me partnerët tanë. Mungon vetëm Bosnjë Hercegovina. Këto agjenda reformash janë miratuar nga Këshilli javën e kaluar, kështu që në thelb parashikojmë që pagesat e para të lëvrohen brenda këtij muaji. Ky është plani. Kjo nënkupton edhe që koha në fakt po ecën që vendet të vazhdojmë reformat në mënyrë që ne të levrojmë edhe pagesat e mëtejshme. Në fund të këtij kuadri shumëvjeçar financiar, ky plan që mobilizon një vlerë sa 1/3 e PBB-s së të gjithë rajonit, do të siguroj apo ne do të kemi një intensitet ndihme që përkon me atë të kuadrit të kohezionit për shtetet anëtare, që do thotë 90% të ndihmës që marrin ata për frymë do ta marri edhe Ballkani Perëndimor. Kjo nënkupton që pas kësaj nuk do të ketë asnjë justifikim pos të qenit gati për të bërë anëtar të Bashkimit Evropian. Jo vetëm jemi në drejtimin e duhur, por kemi bërë një hap të madh përpara dhe shpresoj që të vazhdojmë. Me planin e rritjes do të përshpejtojmë të gjitha ato reforma që janë të nevojshme për të bërë anëtar. Thank you so much and let me Faleminderit shumë. Let me tell you that Më lini t'ju them when se I entered these corridors kur hyra a decade ago, në këtë korridore një dekadë më parë, my hairs were much more complex in their color. Ju betohem, flokët e mi kishin shumë më tepër ngjyra. It has been a long way. 10 vjet kanë qenë një rrugë e gjatë. Dhe kur mendoj që gjatë këtyre 10 viteve Shqipëria ka dyfishuar PBB-n e saj, thuajse ka trefishuar pagën e vet minimale, ka dyfishuar pagën mesatare në sektorin publik, ka ulur borxhin nën 60%, ka rritur investimet e huaja direkte, është shndërruar në destinacionin më në mod e më intensiv të turizmit në Evropë, që ka patur rritjen më të madhe të udhëtimit në aeroporte, duke kaluar nga një shifër e ulur prej 1 milion turistësh në vit, më shumë përqendruar te shqiptarët nga vendet përreth, në më shumë se sa 10 milion tani më. Dhe kur shoh që në procesin e integrimit kemi ndryshuar kaq shumë gjëra së bashku me komisionerin Varhelyi dhe komisionin von der Leyen, sepse hym në një dinamik të re dialogu e mirëkuptimi me njëri tjetrin, që nuk mund të jetë o gjithçka, o asgjë, o gjithçka në fund, por duhet të jetë diçka midis kësaj, dhe siç e thash, edhe Putini na ndihmoi. Jemi tashmë kemi shumë gjëra të reja, shumë gjëra të reja, të cilat nuk ishin kështu për vendet të tjera kur u përpoqën të bëheshin anëtar të Bashkimit Evropian. Plani i rritjes është pjesë e kësaj. Nuk është vetëm instrument financiar, sepse gazetarët kudo, edhe në Shqipëri, shohin vetëm pjesën financiare, por ka të bëj edhe me integrimin në tregun e përbashkët evropian. Vetëm pagesat, vetëm për të qenë, vetëm të qenit pjesë në fund të këtij viti dhe duke nisur nga fillimi i vitit tjetër, që të jemi pjesë e hapësirës përbashkët pagesave për të gjithë qytetarët shqiptarë që jetojnë jashtë, nënkuptojnë dhjetra miliona euro të kursyera nga transfertat monetare. Dhe Ky është vetëm një nga shumë gjërat që mund të merren parasysh apo llogariten. Dhe në fakt, mënyra se si e kemi pritur ne, me shumë inkurajim, sepse 5 vjet më parë këto gjëra dukeshin të pamundura, ndërsa sot janë realitet. Ashtu siç e përmendi komisioneri Varhelyi, tri herë njëra pas tjetrës u poshtruam, ishim gati, komisioni tha që ishim gati, dhe pastaj dinamikat, si që përmendi Peteri, brenda dyerve, pas dyerve të mbyllura, ishin të tilla që tri herë ne u poshtruam, por ajo çfarë s'të vret të bën më të fortë, dhe e ka thënë një filozof gjerman. Kështu që ne kemi dalë më të fort nga kjo dhe ja ku jemi sot këtu. E dim që rruga përpara është e gjatë, nuk kemi iluzione. Dhe e dim që zakonet e vjetra nuk ikin kollaj, kështu që gjërat, a rruga mund të shndrohet sërish në rrugë me pengesa, por për ne nuk ka rrugë tjetër, nuk ka vend tjetër, nuk ka të ardhme tjetër. Dhe diçka që të gjithë duhet ta kuptojnë. Kur shqiptarët bien në dashuri, nuk i ndal dot kush. Faleminderit, kemi edhe një pyetje tjetër në internet. Shoh një dorë të ngritur, në qoftë se më dëgjoni, fjala është për ju. Po, më dëgjoni? Po, ju dëgjojmë. Por nuk më shihni. Po, sepse mbylla pak videon. Po e nis. Së pari mirëmëngjesi dhe urime. Kam tri pyetje. Çdo pyetje për secilin prej folësve. Pyetja e parë për komisionerin Varhelyi. Komisioner, sot BE-ja në fakt ndau, shkëputi Shqipërinë nga Maqedonia e Veriut. A ka ndonjë shans që këto vende të ribëhen bashkë dhe çfarë duhet ndodhë për këtë? Dhe e dyta, për ministrin Szijjártó. Ministër, çfarë synon të bëjë Hungaria për ta ribashkuar Shqipërinë me Maqedoninë e Veriut? Dhe pyetja e tretë për kryeministrin Rama, shkëlqesia juaj. Ju e keni sulmuar Bullgarinë më shumë se një herë për politikën e saj kundrejt Republikës Maqedonisë Veriut. Pasi dy vendet u shkëputën nga njëri tjetri, tashmë, a mendoni sërish që kishit të drejtë për ato sulme? Thank you very much. Faleminderit shumë. Duket se kjo është e vetmja pyetje për të cilën jeni interesuar, edhe pse nuk ka të bëjë me konferencën ndërqeveritare të Shqipërisë sot. Megjithatë jam i lumtur t'ju përgjigjem. Më lini t'ju korrigjoj në përgjigje, sepse në qoftë se të dyja vendet ishin bashkë në një farë mënyre, por jo ligjërisht, ligjërisht kur, politikisht ndoshta, duke nisur të dyja vendet e kanë nisur konferencën e parë ndërqeveritare në mënyra dhe në sfera mjaft të ndryshme në 2022. Nuk është e re që Shqipëria po ecën rrugëtimin e vet, sepse është procesi bazuar në meritë dhe kjo vlen edhe për Maqedoninë e Veriut. Bashkimi i vendeve kandidate me njëri tjetrin do të thoshte që ne të komprometojmë apo të lejojmë që të komprometohen parimet e meritës. Dhe ky është një nga gurë themelet e kritereve të Kopenhagës. Dua të theksoj se Shqipëria e ka merituar të nis bisedimet thelbësore. Qysh prej një kohe të gjatë, prej një kohe të gjatë. Dhe unë besoj që edhe Maqedonia e Veriut do të meritonte po kështu të niste bisedimet e mirëfillta thelbësore. Ne e dim se cilat janë pengesat dhe ajo çfarë mund t'ju premtoj si presidencë hungareze dhe si një vend pro zgjerimit është se do të vazhdojmë të mbështesim të dyja vendet që ato të mund ta kalojnë procesin e anëtarësimit sa më shpejt të jetë e mundur. My friend, you are Miku im, aware of the neighborhood and jeni you may know that i njohur me këtë rajon fqinjësie dhe e dini që Shqipëria është bërë bashkë me të tjerë me detyrim shumë herë. With the Ottomans. Na bën bashkë me Osmanët, pastaj me Italianët, na bën pastaj me Jugosllavët, pastaj na detyruan të bëheshim çift me Stalinin në ish Bashkimin Sovjetik, pastaj me Mao Zedongin në Kinë, pra në të gjitha këto çiftime, kuptuam se nuk duam që të bëheshim çift me detyrim, por donim të gjenim lumturinë tonë në të vetmin çift që është Shqipëria dhe Bashkimi Evropian. Dhe pastaj çfarë ndodhi? Kjo rrugë u çel dhe krejt befas e gjetëm veten tonë bashkuar me Maqedoninë. Më lini të them që nuk ishte kaq keq, sepse mundëm të ndanim situation with each other. Situatat tona të zymta me njëri tjetrin, dukeshim pak si Vladimiri dhe Estragoni në pritje të Godos. Dhe aso kohe, Brukseli dukej fiks një imitim i Samuel Beckettit, por nuk mendoj se kjo ishte diçka që ju apo ne duhet ta shihnim apo duhet ta shohim si një histori të pafundme. Më duhet të them që ndihemi vërtet të trishtë e them me sinqeritet këtë gjë që vëllezërit tanë të Maqedonisë Veriut ende nuk kanë qenë në gjendje të hyjnë në këtë fazë të procesit, ndërkohë që kanë qenë mes të parëve në mos të parët fare që kanë nisur procesin. Ndaj kur flas për poshtërimet tona, tri herë njëra pas tjetrës na u refuzua nisja e bisedimeve të anëtarësimit. Ndihem një farësoj pak në siklet, sepse më duhet mendoj për poshtërimin Maqedonisë Veriut. Ajo ndryshoi madje edhe emrin që të mund të ta niste këtë gjë. Kështu që po, i qëndroj gjithçkaje që kam thënë për miqtë tanë bullgar, sepse historia nuk mund të jetë arsye për të ndalur bisedimet e anëtarësimit për asnjë vend. Pikpamje të ndryshme se kush ishte nëna e heroit kombëtar dhe me kë bëri dashuri ajo, apo cili ishte identiteti biometrik në atë kohë dhe me kë kishin lidhje kur vendosën të bënin dashuri, janë tema shumë shumë interesante për historianët, por nuk mendoj se janë pjesë e gjithçkaje që na lidh për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Kjo vazhdon të jetë e vlefshme, nuk është sulm kundër miqve tanë bullgar. Thjesht po themi diçka të dukshme. Për ne e për mua, arritja e Bashkimit Evropian është të mësosh ta shohësh rrugën e të shkuar me sytë të ardhmes, jo të ardhmen me sytë të shkuar, sepse kjo do të sillte ndërlikime. Se fundin radhë dhe jo nga rëndësia dhe e përsëris dhe me qira fjala, dje në takimin e procesit të Berlinit të gjithë pa përjashtim deklaruan se bilaterizim, pra vendosja në nivele dy palëshe e procesit të anëtarësimit në drejt Bashkimit Evropian është diçka e sëmurë, është e sëmurë, sepse në qoftë se e vendos këtë proces mbi baza dypalshe, vetëm sa i bën dëm një vendi, vetëm sa i bën dëm about when we say a family of values and principles. Asaj për cilën themi që është një familje vlerash e parimesh. Procesi i integrimit për ne si Shqipëri e për ne në rajon është diçka që është pak sa ndryshe nga ajo çfarë ishte për hungarezët. Komunizmi për hungarezët ishte një aksident mizor në rrugën e një kombi që kishte një shtet, që kishte institucione, një botë akademike dhe të gjitha gjërat, jo demokraci, por të gjitha gjërat e tjera për qindra vjet. Për ne ndërkohë është ndryshe. Ne në historinë tonë nuk kemi traditën e institucioneve, nuk kemi në historinë tonë traditën e një shteti që funksionon pavarësisht nga sistemi. Dhe kishim vetëm 50 vjet shtet komunist, krejt i padobishëm për integrim në Europë dhe disa vite përpjekjesh për bërjen e një shteti përpara kësaj. Kështu që të na ndalosh të ecim përpara me bisedimet, duke vënë përpara, duke sjell pretendime dypalshe, apo duke na vënë në shërbim të zgjedhjeve në vendet anëtare të Bashkimit Evropian, është të na ndalësh oksigjenin, të na ndalësh dijet që vijnë nga kjo ndërtesë, nga ky kompleks institucionesh, që do të thotë dije se si ndërtojmë institucionet, se si të bëjmë reformat, se si të sigurohemi që vlerat, parimet, standardet të mishërohen në mënyrën se si funksionon shteti. Këtë nuk e mëson dot nga librat. Këtë nuk e gjen dot askund. Afganistani dështoi, Iraku dështoi. Të gjithë të tjerët jashtë këtij kontinenti që kanë kërkuar të gjejnë demokraci e të lulëzojnë e të ecin, janë të destinuar të dështojnë vetëm për një arsye të thjeshtë, nuk kanë bekimin të jenë në këtë kontinent dhe të kenë Bashkimin Evropian si burim dije, njohurish, si burim i gjithçkaje që të duhet, jo vetëm për të pasur njohuri teorike, por edhe për të ditur praktikisht, për ta bërë vendin gati për të qenë shtet anëtar, që do të thotë garanci e lirive individuale, e sundimit të ligjit dhe demokracisë funksionale. Të parandalosh Maqedoninë, dhe pastaj Maqedoninë e Veriut, shpresoj të mos bëhet Maqedonia e Jugut, që ta bënte këtë, ishte t'i bëje një dëm shumë të madh një kombi, t'i bëje një dëm shumë të madh një populli, t'i bëje një dëm shumë të madh rajonit tonë. Vazhdoj të qëndroj kësaj dhe mund t'i them gjithkujt që kjo nuk është një konfrontim. Është fakt. Unë e dua Aleksandrin e Madh, gjithë e duam Aleksandrin e Madh, por nuk dua t'ia di. Nuk dua të di se ku ka lindur dhe nuk po pretendoj që të marr pjesën time si shqiptar nga gjenet e tij, sepse kemi dhe shumë shqiptar që mund të pretendojnë që Napoleoni është shqiptar. Mos doni gjë që të ngrëm një problem dypalësh me Francën për këtë, sepse do të kemi pastaj një mosmarrëveshje dypalëshe për Korsikën dhe kjo nuk do të përfundojë kurrë. Einstein ishte shqiptar, e dini? Çfarë të bëjmë? Come on. We need to be serious. Ju lutem. Duhet të tregohemi serioz. And then there is always the moment that I finish here. Dhe gjithmonë vjen momenti dhe do ta mbyll këtu, momenti për të bllokuar. Lëreni vendet të rriten, lëreni vendet të bëjnë punën e tyre, lëreni vendet të mësojnë se si të ndërtojnë institucione, lëreni vendet të zbatojnë gjithçka është e nevojshme për të patur liritë e individit, sundimin e ligjit dhe demokracinë. Dhe pastaj kur vjen fjala për të bërë antar, ti thua jo se s'më pëlqen emri yt, por së paktën i keni dhënë çdo gjë që të funksionojnë si një shtet antar i BE-s. Dhe pastaj thojeni, nuk më pëlqen emri. Në rregull, shumë e drejtë, por jo kur vendet kanë nevojë për njohurit, jo kur vendet kanë nevojë për ndihmën, jo kur vendet kanë nevojë për mbështetjen, sepse pastaj do të keni një vend ku 20 vjet më parë Undisputable Western Euro-Atlantic community. Kishte një komunitet të padiskutueshëm pro perëndim, pro euroatlantik dhe sot shihni kush është në krye të Maqedonisë, Maqedonisë Veriut, se nuk dua të kemi telefonat nga kolegu grek që të më thotë se Maqedoni. Jo, është e Veriut. Faleminderit. Kjo e përmbyll konferencën tonë të shtypit. Faleminderit shumë që ishit këtu, kryeministër, ministër, komisioner.